Zëdhën si policisë në Prizren, Veseli Gashi njëfton se në stacionin policor në Prizren, qytetari me inicialet AD, ka dorzuar një protofol të cilin e kishte gjitur në pikën kufitare Vërmic. Në portofol kishte dokumente personale dhe para të gatshme në vlerë prej 530 euro dhe 1 dolar amerikan. Policia nëpërmjet rrugëve operative ka arritur që të identifikoj personin që i kishte humbur portofoli dhe të njëjtën pas verifikimit në bazë të procedurave ligjore i është kthyer. Duke çmuar këtë gest human të devotshëm dhe të ndershëm, falenderojmë qytetarin e ndërgjegjshëm, po ashtu falenderojmë të gjithë qytetarët për bashkëpunim dhe besimin e vazhdueshëm në policinë e Kosovës.